Professor Didi am susit. Professor Lirica. Professor Fred din susit. Lei mă rog, vii să-mi par șpeci. Haide! Lirica. Șpete, șpete, vendos cu dorego. Ce? Cu dotare comitetit executiv, șo cu zimă și nisure po vin tu. Mă su se dat an zan să ti mă mor în telefon, mos care comentă. Să cușe mor în telefon. E pra știen că an zan, să? Ne zane se tot azim tani spre. Nu te mărite că dera mi-oftos să-mi par. Haide. Anila, pușca în barul vă fădal, te tine tu pe Dintre clasës tuaj të marrin topin e të zbresin palestër. Ju vajzat të keni sportiv. Po çfarë? Çfarë është? Mani ju, merrni vesh apo jo? Hajde hyni gjithë për klasa. Kemi një simptom. Kemi një vend të lartë me ju shumë drejtor. Hajde. Po shumë drejtor. Ne për klasa tash. Kemi një pyetje. Çfarë keni më? Çfarë keni? Pse largohet profesor Samiu nga shkolla jo? Nuk jeni dakord ju kështu, ë? Donim sqarojmë. Atëherë mirë. Mësuesi Samiu transferohet sepse kështu vendosi komiteti. Qartë apo jo, ha? Ta një shkoni në mësime, mos merrni me lafe, se si jam punë për ju këto. Hajde, drekne mirë. Po nuk po merrni me lafe, profesor. Edhe unë nuk dhash një përgjigje, më duke se u dhash edhe drekne mirë. Sokol, ke folu me kryetari, ha? Fëllam u shoku drejtor. Ti? Po. Si me kryetari ke folu këto? Po. Në më dhe një nëzënëse, një maturantë, ha? Po mirë, e di shoku gëzim se cile e ti? Se cila jena mund shoku drejtor? Aja nuk foli vetëm në emër saj shumë. Nuk janë punë për ju këto, janë punë të pushtetit. Po edhe ne me pushtetin folu. Ashtu? Nisë unë mësim. Nuk kemi mësim. Ale në gjestë gjithë. Po s'kemi mësim. Ale marsh. Anila. Edhe ti majmë beska? Shko shko se ta regulloj sa marrë një shtëpion dhe. Po të ndajmë nga klasa. Ale marsh. Së bëllë. Me prisa kur për te. Po me shokë në përësë. Hajde, hajde. Po shfarë, të ndajmë unë? Erdi topi. Na, bidar, ide, fitidi, fitidi, fitidi. Ava, shprit në mundës. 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 Ju pa drejtori, ju piu e zezë. Ava, nga frika ti. Drejtori, si pas burimeve shumë të sigur, ta ka dalë jashtë trojeve. Si, mërë, pasi krimi mafi. Drejtori. Drejtori ka i mu. Po, jaku, vridi. Po, që bëhet, në? Qëfar bëhet këtu? Ku jemi? Me stadium apo në shkollë? Po si pozicion drejtori ka dalë, si pas burimeve të sigurta. Kështu se nishte, ha? Bëna shaka presion. Në më dhani ku drejtori të përmbysim shkollën. Po jo presion. Në më dhani ku masja mi të bëjnë qef. Po jo presion. Po si, po si. Se shkolla është e drejtorit. E drejtori duhet më i rregullin, drejtori qetësin, drejtori pastërtin, drejtori gjithçka. Urdhron. Ne keni bërë muret të shkollës palestër, ha? Nuk ka një muaj që luajmë edhe këtu kurse topi. Më e çuna po çfarë drejtim bëni? Sa ri porosit atë xhan. Hajde pa fjalë edhe jashtë. Bëni si kalë. Na falni. Hajde ti. Po si, po si, na falni, na falni. Ne keni bërë këtë na falni si gom shpëtimi për të hedhur çdo lum që del përpara. Dëgjoni. Po ju para lajmëroj për e herë të fundit, ndryshe të të marmasa. Hajde marsh! I dhe topin këtë? Sakoj! Buqetën me lullet. Edhe ti, Fredi. Po, shumë zishti me në gjerë ti. Po këto janë zbudi, janë lëshima dhe liberalizmi nuk ka prirë. E di, po thonë që s'ka as burokratizmi, drejtër. E ku të dalë ishtimi këto fjallë të marrë? Andej nga Dardanelet ose nga Gibraltari. Rio, drejtor, për kohën dende. Risa jam i lodhur, kam bërë dhe 1500 metrë vrapë. Risa më dhe më kohë, Nuk e ka thajnë vrapi, jo. Je nervos, ti dhe disa të tjerë, se e mora veshun edhe se qkisha dhe në dhje në salli më suvëzve. Po t'jo, Samiu largohet me vendim të komitetit. Vendimi në erdi fare pa pritur shoku drejtor dhe kjo gjithë nga për që u fare. Sentimentalizma, shokirje së murë. Ato do t'a shojë. Do t'a shojë, po si? Erdhë. Erdhë, ne? Hajde, shkëtaj. Shkolla si gjithë monë në shkëtjen nga pasërdia, Raji. Të falë drejtori në shoku kryetar, një letër të gjithë bënë kam e po ndaja kanë njitur dhe atë nohën, drejtori i gjenës, apo jo, eh? Po nuk ka drejtor pa një nohën kryetar, se ne i përmban organika e profesionit. Ku e më shpërdi? Mirë, si të kam, nga shpio, mirë, e për këzohë. Stasi, do mblidhe me një 10 minuta, thame. Kur nisë është aktu, më morën telefon dhe disa në zënë, si la imronit, vila. Lirika, hajtë. Oh, hajde kapitan. Është djali i shokut Raqi? E njohë, kam mik, më gati vos personal, miri. Ha? E po. Hajde. Dere. Jo, ri. Shoku gzim? Jo, stasi. Jo, jas për ceremoninë, as për prezidium, miri e mjerë. Zini vën shok, mos u mbasim kot, fillojmë, hajde. Hajde, më shoku stasi. A ne njëri tjetër presi? Jo, shoku kryetar. E po, mirë. Mësuesit e tjerë janë me vitet e treta në aksion. E po, mirë. Mirë, ja fillojmë atë edhe shoku. Tani, si që jeni ndjeni, komiteti ka më
mendim që shoku Sami të transferohet në Malkuq. Mirë po ka fatur disa ankesa, qoftë nga seksioni arsimit, nga mësusit, edhe nga ju nxënësit apo, ha? Edhe erdhëm me shokun Raqi, dëgjojmë se ç'mendime e keni edhe ju. Tani sa për dieni kemi ardhur edhe me porositë komitetit partisë. Të mos humbasim kohë tani, ha? Kush ka për të dhënë ndonjë mendim, fillojmë. Hajde. Po, sa sakt. Punët në përgjithësi na shkojnë mirë, shoku Gzim. Kolektivi ju në udhëheqjen e organizatës bazë të partisë ka arritur rezultate. More, Stasi, po këto gjëra i di. E di, shoku Gzim, po sa për të filluar tash, sa për të bërë një hyrje. Po që shkollën e keni të mirë, këtë e di ne tani. Që kolektivi juaj ka arritur rezultate, edhe këtë e dim. Shokët e partisë edhe të pushtetit në rreth ju kanë vlerësuar punën apo jo? Ka shkruar edhe gazeta për si, ha? Po. E sot kemi ardhur për një çështje tjetër. Fol morava me maturim, me pjekuri, ashtu si ditë djalë. Me vendimin e nuk jemi dakord, shoku Gzim. Çfarë? Morava mos u nxito, ti edhe djali matur i pjekur. Po lëre djalin. Gusta se ka mendimin e tij, pse duhet jetë patjetër dakord me ty e me mua që ti je i pjekur. Urdhëro mor djalin. Po ky nuk është vetëm mendimi im, shoku Gzim. Po është i gjithë shumë. Po ja le të flasin edhe të tjerë të fundit. Po ashtu është. Ne profesor Samiun e duam shumë, shoku Gzim. Po kush e tha mos e dhoni mor djalin? Na erdhi shumë keq kur pa pritur morën vesh që profesori do ikte nga shkolla jonë. Vajtëm në drejtori, po drejtori tha që këto nuk janë punë për ju, thotë. Jan punë për shtetin. Largimi, largimi bëhet me vendim. Ka. Po, jo, drejt ashtu është. Po nëse keni ndonjë gjë për thënë ju, ha? Po thojeni, ha? E po mi. Të largohet nga shkolla një kuadri përgatitur me provojësi që është shoku Sami, sigurisht që ne dëmtohemi. I pari unë s'kam qenë dakord që ai të largohet. Edhe nxënësit kanë të drejtë sepse u mësuan me të. Mirë, po mendoj se duhet i shohim gjërat me një sy më të gjerë dhe të mos vëmë interesat e ngushta të shkollës mbi ato të rrethit. Malikuqa, ka nevojë për një dorë të fortë. Më mirë ti bijem drejt o drejtor. Vërtet edhe për ju ka qenë fare i papritur ky transferim i Samiut? Ku do dalësh? Jo, bëra një pyetje. Sepse kam vënë që acarimet tuaja me Samiun kanë qenë të shpesha shumë kohë më përpara se të delte nevoja fortë Malikuq. Që atëherë që kur nisën ato që u shpesh i quani çështja krasta, sidomos pas botimit të shkrimit në gazetë. Lërini drejtorin të mbaroj, pastaj thoni mendimin tuaj. Komiteti mori një vendim dhe unë e quaj të drejtë. Ka mundsi? Do të më lini të flas apo jo? Po ç'të ke që kanë qofse ne do të këmbejmë mendimin. Sa si po s'ka ndonjë gjë, ja kështu të këmbejmë mendimin, s'ka ndonjë gjë duket, a? Këshilli pedagogjik, shoku Gzim, nuk e pritim mirë vendimin. Bile shokët me të drejtë e quajtëm të papritur e disi të çuditshëm. Po pse të çuditshme i duken vendimet e pushtetit të shoqja na fjet? Ë? Mos u kapri ve shoku Raqi, në këtë rast po. Sepse nuk ju mora si gjykim as këshillit pedagogjik, as organizatës bazë. Po, ishte rast i veçantë dhe urgjent dhe spriste kohë edhe me të drejtë në gazeta na kritikon për malin e kuqit. Po mirë, Sami u shkriu, s'ka kërkuar dhe vetë të shkoj atje. Ne vumë në djenie dhe shok të lidhjes për këtë. Po, nëjse, juve shokja na fjetë, që mendim keni për Sami? Mendimin më të mirë, shoku Gzim. Si mësus, si shkrimtar, edhe si... Po, si komuniste, unë mund të them se shfaq këtu mendimin e gjithë organizatës. Në regu, në regu, në regu, mirë. O, shoku Stasi, more grindje, kështu, mos marveshtje, keni patur ju me Sami? Jo se kështu po dekdua, ne? Po, gjë se jemi në punë, du të kemi edhe ndonjë ngrindje, ndonjë mosmarrëveshje, po gjërat e vogla shoku Gzim, të parandësishme. Nuk ka qenë kaq të vogla, drejtor. Bileti sa ajo kanë qenë parimore. Se ju mund të interpretoni ato si të doni, po në fund të fundit un jam drejtor dhe kam kërkuar numri për mbrojtjen e punës. Ka gjë parimore këtu? Ka shoku Stasi. Të mos shkojmë shumë larg. Le të kujtojmë vetëm kohët e fundit që kur ju filluat ta acaroheshit shumë, sidomos me jeta krasën. Ja këtu ishim. Po ndimonim Samiun që të regulon të kabinetin, ju kujtojt apo jam? Si kujtojt, shoqja na fje, po që atë ditë shoku Sami ma akuzoj se kisha kryer një krim, ja këtu ishim, po kjo ju kujtojt a? Më kujtojt, por edhe unë mendoj se ju atë ditë kryet një krim. Sami. Përdor. I the drejtorit që do vë shartimin e jetës atij? Po pse duhet i them? Në stenën drejtore rinë ndosin krimet më të mira nxënës. Se do të nxehet. Po le të nxehet. Sami do të mendoj se a kemi bërë me qëllim, të lutem. Nuk është ashtu na fje, mos më shqetëso. Vazhdoni. Mirë, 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 drejtë. Ashtu. Me leje, profesor? Urdhë. Kam një propozim. Ta dëgjoj.
Unë them që këtu në mes të fotografive të lëm një vend boshpës. Jo, e kam fotografinë. Po dakord nëse po këtu se do të na duhet për të ardhmen. Kërkon të tallet me mua, profesor. Profesor, është fatkeqësi që profecit merren për shaka, ha? Po unë e parandije që pas disa vjetësh ja kjo liliputë klason do të bëhet kolloshe poezis bash. Atëherë mbas do të jemi mësues këtu dhe do t'u them nxënësve. Të dashur nxënës. Ja, kjo që shikoni këtu me këtë hundën kaq të vogël është shkrimtarja e madhe Anila Bardhoshi. Tani janë do të ti kryeredaktor, televizta Fatosi. Po mos u mërzisni se unë si shoqë klase do t'i lutem në emrin tuaj që të na vi për një bisedë miqësore. Po mos u lut shumë se i ritet mendja dhe nuk të vjen. Jo, do të vi patjetër. Do të vi se mdhimset ky. Bela e madhe me këta të patalentuarit, profesor. Bën grinda veceve i leqar, edhe ju duket sikur ja u kemi marrë ne talentin. Po mirë janë. Jo, ashtu jo. U zgjidh edhe problemi i hartmes letërsisë. Për 10 minuta bie Zilia, vazhdo? Nesër hartimin tënd do ta lexojë gjithë shkolla. Çuna, autoria ka ardhur ta lexojë që sonte, si u dhurua. Ai dhurua. Po jo për kokë të mamas nuk ka. Valeria toti po nuk ka mamas. Ka marrë se dua të jap disa virsha profesorit. Ke shkruar virsha? E dëgjuat ju mo? Pas ka shkruar virsha. Jeta, jeta, jeta. Çfarë bëni? Çfarë bëni? Kan mësim klasat e tjera. Ka shkruar virsha jeta profesor. Jeta shkruar. Po mirë, vazhdoni punën. Një poet e vazhdoni punën. Anila në stend. Unë të kam pyetur disa herë pse nuk më ke thënë gjithë. Më vjen të rënd profesor. Pastaj se si më duken. Mirë, mirë. Do t'i lexoj dhe bisedoj me nesër. Faleminderit. Asnjë fjalë s'ka në ujë. Zambak të bardhë. Kjo do shi. Krasta vjet në hartim. Të vjo është skandalozë, është katastrofale. Krasta vjet. Drejtori. Vazhdojnë në punë, dhe më thënë, po, kemi ndërmën të ambarojmë nesër. Si u duke, drejtor? Shumë bukur, shumë bukur. Vazhdojnë, vazhdojnë. Në shtëpi. Mirë. Kaloni, kaloni. I mbledhë me kujdes. Sami Odo, lindi me 1920 në fshatin Bredhë, ka kryer studimet e larta në Universitetin e Tiranës, ka botuar romanet Gjina Begjat Dimri, Andrat e një qyteti, dramën familja Telo. I paski përmendur të gjitha veprat, të gjitha çmimet, ëh? Po si të gjithë shkrimtarët e tjerë, o drejtore, kemi shkrimtarin e rrethit të shkollës se do mburemi në shikim. Po si, po si të mburimi edhe në nxënësve, po modesti e kuajti, po ju na mbani edhe leksione për edukatën, thjeshtësinë, kurse këtu. Keni plotësisht të drejtë, është e pahishme. Po ju betohem, u tani po shikoj dhe habitem. Nga doli kjo fotografi këtu? E vonë. Akoma këtu ju? Tha ta bëni këtë marrëzi xhanëm. Kan bërë shaka Sami se Bledane kemi dhe humoristin e shkollës. Nuk bëm shaka profesor, pse shaka? Profesor Sami është shkrimtar. Kështu që ne menduam se fare mirë mund ta vendosim edhe në stend. Shumë keq, a e kuptoni që më vot në pozi të vështirë? Po ju nuk dini asgjë profesor. Ne e morëm fotografinë dhe menduam ta vëmë aty. Po, mos ai. Ani suni. Ani mi suni. Ne mos do bën avokat, se shumë keni filluar ta lëshoni gjuhën. Jeni bërë lavazanën dhe përkthëleni si fëmijë. Hajde marsh. Drejtor, ata janë nxënësit e mi dhe për para se t'i largoni duhet ma të rikni mua vritjen. Po ju s'keni ardhë këtu as për të parë fotografin time dhe as për të larguar nxënësit. Pse mos duhet marr leju kur hyjnë në klasat dhe kabinetet e shkollës? Jo, nuk thash të merrni leju, lutem të mos fyeni. Jo, unë jam drejtor dhe kërkoj llogari dhe kërkesa llogarisë nuk është të fyeni, është krimtar. Po mirë, a mund t'i lini ironi, drejtor? Sa për llogari urdhroni, gati janë përgjigjem. Ashtu? Ashtu. Asnjë të mos lëviz. Oh, prapë mbledhje? Amano drejtor, po si nuk na lejnë ditë pa mbledhje o me qa... Se u mërzitit, ja? Do mendër, gostit kesh për ditë e mërzitit, shion mbledhje. Grumbulloj të gjitha e na mblithje në jave, jo këshu kotë për ditë, na more shpirtin? Po si kotë të duke ty, ty edhe noj tjetin, se pa na e pa i merë lumi punën tonë këtu. Qfar ka ndodhur, mor aman, se s'po marim vesh asgje? Në katra na nuk mund të bësh dot asnjë mësimi drejtor. Është krijuar një gjendje padurueshme. Klasën tënde shkrimtar, dëgjoj këtu. Çfarë ka ndodhur? Jeta Krasta po më çmend. Jeta Krasta është sherrri i shkollës. Fatos, thirrë shpejt. Çfarë ka bërë që jeni nxehur kaq shumë? E ngrita në mësimin e figura 4. E di si më tha, jeni një mësuese e mëshme. Ja të futi dhe një të qeshure dhe ul në vend. Nuk e nxorë për jashtë. E nxorë drejtor, po mësimi mori fund. Ha, Krasta. Më kërkuat shoku drejtor? Jo, shoqja Krasta, ne morëm mundimin të ftojmë dhe ju na urdhëruat. Ju faleminderit shumë për këtë. Nuk po ju kuptoj, profesor. Si është e mundur?
Ju fola me gjuhën e edukatës suaj, me atë edukatë që sillen edhe ju me mësuesën tuaj. Po tani më kuptoni, ha? Ja. E po që të më kuptosh mirë dëgjoj këto. Të kam thirrur fundit, o mblidh mendjen, o do të preshtoj nga shkolla. Po pse çfarë kam bërë unë, profesor? Jeta. Dëgjoj shokun drejtor. Po nuk kam bërë gjë unë, profesor. E dëgjoni apo jo? Kur i tharasim nxënësit ta ulin kokën dhe e derdhin pikën në lëlotit, kaq kurse ti, unë do përbjet. Po nuk kam bërë gjë unë që dëgjoj shokun drejtor. Jo se lëjës gjebosur edhe bishte përbjet. Kush të lejon ty më të fyesh me zonën tënde? Po ju pse fyeni shoku drejtor? Nxënësit nuk janë vi. Jeta, jo kështu vajz, jo kështu, të lutem. Drejtori tani për mendimin tim përdori një figurë popullore. Ne për të mirën tënde po të flasim, ti duhet kuptosh. E kuptoj si se kuptoj. Jeta. Ti ka mua më kainat, sa do të mësoj unë ajo prap katër do të më vjen. Përjashta. Po e përjashta vajza pa edukuar e pasjellshme, edhe dëgjoj këtu. Pa mos sjell prindin nuk e për të mirën në klasë. Hajde marsh. A i shikoni edhe jo? Është katastrofale, është skandalozë kjo që ndodhë në shkollën tonë. Me gjitha të nuk bëni as pak mirë që ju përtiste kështu në zësve. Ma pa jo kështu sillet vazhdimisht me mua. Pse vazhdimisht me mua sillet mirë? Ashtu? Është në zënëse mirë me sa kam dëgjuar dhe nga tjeret, vetëm se dojnë që kujdes në trajtim. Edhe me mua top fare është virka. A tëri pas këm faje tunë? Vaj është e pakore gjushme dhe është e kota këshiloshti. Kështu është, drejtori më duke se ka të drejtë shumë. Fatos, nuk janë kalamajata, janë 18 vjeqë. Kanë dignitet, kanë personalitet. Ma pa jo më prishim simin në fyu. Po mirë, mos haro që ke fyur ti e para. Unë? Nuk e kuptoj, pse të shmbushur në mëndet në poshë shkrenarin e kësaj vajzë ty. Dhe me që nuk i arin do të fyesh. Nuk i kam thënë asë një fjallë që ta fyej. Po, si. Zosi ka ndorë të fyjnë zënsi dhe pa folur fare. Edhe me një shikim. Po si është Elera, pastaj më notën. Mirë, po na gjen mendje kur kujtojmë se nxënësit duke marrin vesh. Të gjitha i marrin vesh. Do të thani ju besoni më shumë nxënësve se sa mësuesve. Jo, nuk tash. Ti dëgjojmë edhe nxënësit edhe do të besojmë. Tani varet si ta marrësh që na fies. Po ja si e merr ti Fatos për shembull. Ne marr kështu shoku Fredi se drejtori në parim ka shumë të drejtë. More Fatos. More Fatos, po të lutem shumë. Mos më keq kuptoni. Unë nuk thash se ju nuk keni të drejtë. Por autoritetin e drejtorit duhet ta ruajmë shoku Fatos. Kush po e shkel autoritetin e drejtorit ose s'po e marrin vesh? Po je këtu ti Fredi, dëgjon ti se ç'bëhet këtu? Po ne thërasim ta paralajmërojmë për ta prirë. Mësuesi kujdes ta rembron. I vëre 10 ta hartim. Po mua çmo mbetet pse? Është hartimi më i mirë klasik, i vura 10, urdhroni. A nuk ju duket se me këtë krastëm po tregojeni pak si liberal? Jo, më duket që liberalizmi kështu e kuptojnë konservatorët. Po ju mos jeni gjithë socialdemokratë më të vit. Çan këto ngarri që po na bëni, çan këto shakarë të rrezikshme. Po uniteti ku vajte këtu? Ku është uniteti? A dish për ndarëm nëpër klasa? Pas orës fundit, ë? Po prap mbledhish. Mos u largo të lutem sami, edhe ti Lirika. Përndesi baba po na vesh, o drejtor. E po sa gjin çik me njëherë do na pajtosh se s'bën e bashkimi, uniteti. O Fredi, shko bjerë aty bilbilit tënd në alë rehat të djel. Hajde. A mund t'i bëjmë shkurt, drejtor? Shkurt do t'i bëjmë edhe, nuk kemi pse të zgjatemi. Ja po i hedh një sy regjistit, jam shumë i shqetësuar për mesatarën, sidomos për tre katër nxënës. E veçanërisht për Sokolin, të birin e nënkryetarit. Po, qoftë edhe për këtë rast. Dgjoj. Te këti po mbetën nxënësi 6 ose jo? Edhe në hartimin e fundit 6 kishte marrë. Ata thënë dhe pra 6 mu drodh dorë. Ka shkruar shumë dobët dhe hartimi nuk e ka bërë vetë. Unë nuk e di nëse ka kapacitet ka Sokoli. Po atëherë? Po ka sa gjëra të tjera, sikur kemi të bëjmë me njerëz të nderuar të rrethit, ndryshon punën. Më falë që janë njërës të nderuar dhe unë e kam parasysh atë. Edhe në përgjithësi, fëmijët e tyre i kemi nxënës të mirë. Edhe Sokoli djali mirë është, po në mësim do vlerësohet për ai sa jep. Jo, po sikur të mos i dalë drejtë studimit, çdo të mendojnë të tjerët për shokun Raqi. Ne do të thonë bravo qoftë se është i drejtë, nuk mban anësira. Nuk të duket se kështu i diskreditojmë kuadrot? Jo. Po ti vlerësojmë, si thoni ju diskreditojnë kuadrot. Çuditem prej prerje mendimin tënd. Po se pak e prerë mendimin tënd, moj Lirika. Unë jam i bindur që jeta krasta ti ishte, jo e bje në kryetarit, jo. Po e përgjej se son ondulacionit, ti do ta kishe në zënëse të dhjesme. Që shtë kjo i gjuhë, ha? Për një gjasht të djalit të në kryetarit nuk ju zëgjumi. Kurse vajzë dhe një shargjiu që nuk i bindet kapriqove të mësuses, e kërcënoni të apreshtoni nga shkolla. Kjo gjuhë që është. Jo se ti rebelje, por rebel kërkon të beshe dhe në zënë si ti. Po këtë gjuhë, a e kupton? Jo, nuk e kupton. E po që të kuptosh, rria ty e të gjuhë. Drejtor, qëfar bërë jashtu? Me shtë drejtë? Me të të ndime si drejtor, edhe me të drejtë për të ruajtur dignitetin e shkolla. Se jeta krasta që nga me furmëzime këtu, ha, po si? Që nga me talent të marrë. Drejtor, si nuk ju vjen keq, po vristi një talent, drejtor. Ma në sheni, nuk shenga. Dijo se ti e di fare mirë mendimin tim për të, edhe jo pa qëllim e vendos këtu. E vlerëson e përkran, e vetëm e vetëm që të më kundërvijesh mua, mua e në një tjetëri. A e shikoni i shoqja na fiesa që bëhet në shkollën tonë? E dija që do të nxeshit, ja thash Samiut. Shumë ju faleminderit për parashikimin. E keni shumë gabim, drejtor. Edhe kjo e sotmja nuk ju falet. Se ku janë gabimet shoqja na fie, ato do t'i shojmë, edhe do t'i shojmë mirë biles. Nuk mund ta kuptoni dot që krijimet të tilla janë një gëzim i madh për mësuesin. Ju çdo gjë mund t'jeni dhe drejtor mund t'jesh, po mësues nuk jeti. Gjyqi më bën modi këtu? Jo, po një ditë gjyqi mbase do t'ja bësh vetes kur çikosh krimet e kësaj nxënësi.
dhe do të skuqesh me aturpi kur ta shikosh dorën që e grisi atë artim. Drejtor, ju kërkon telefon shukuraqë. Shukuraqë, eh? Po mirë më fatos, qëfar ti themu në shukuraqë që dhe ti ke dhe nëndë të djeli ti? Do më thënë nëndë jetë pasta, nëndë edhe djeli shukuraqë. Bukur. Sëri po e vini hartimin, a? Jo, do të vendos vijashat e jetës që janë më të bukura se hartimi. Nesër do t'i nisë dhe përbotimin në gazetën drita. Ti e di për do zjesh nesër për sëri me drejtorin. Po që rëndësi ka se zje me grinde mund më i lirika. Rëndësi ka të mos i zëmë rrugë rinis. E pëse ma thua mua këta? Që të vesh t'ja thuash. Edhe të lutem shumë t'ja thuash se më mbetet hatri mua. Interesant. Me mua, qëpati? Qëpar ti bëje ta krasë, se jo më mëson? Bëj sondazhe për ditë. E gjenë kur të duash pa përgatitur. Po kjo do të thot ti qepesh me qëllim, më Ilirika? Mëra jo, për jashtohet nga shkolla, unë mbetet në klasë. Lore ti qëtot sa mjë. E të në sinë për libra kë. E ka ca pikpamje me zarar. Që të duhet të mërfatos? Ti e mësues e mirë. E diti që luft ka bërë drejtori për cilë për 6 muaj nga fshati këto? Natërisht, unë... Për e zmet punës të regulojsh këtu për gjithmonë. Shkrimtarët e kanë nga një damarë që a kërdisur, ti e dëgjove. Qëtë duhet të mërvlatë për ishesh me drejtori? Ti e i përkoshëm. Pale po, menën kryetarin. Qeri ka të lutem të një, qëne unë kundër drejtorit, kundër nën kryetarit? Po bëjmë si kur tash. Fundi e i di vetë punë të tua. Vetë mos harro fatos. Se shkrimtarët vërtet bëjnë romane, po drejtori bën karakteristika. Miru pafsh. O Sami, hajde na jepa të kafen të shpiqin. Gjo, më lere hatë se më prishin i gjakun e. O, mirë, pasorës fundit. O, fatos po ti këtua, po primëzojsh. Jo, jo, i që ratë, po mendoj është. Aj, këputi një penalti drejtori ati që... Këputi kjo tjetër e sa më të fortë, sa. Kur shkë blok të i kujtësh? Lirika. Po qka Lirika? Kujtësh kë blok mu? Drejtorit më duket, lere. Ta mam si portofoj se këshim parë ndo një. Lere se ka arruar aty, lere se më zvijen a bëndë i shakë. Që në e lezeq? Po lere, frejti të lutë, po sartë është. Shënime për kuadrin, Duhet tjetë interesant me gjithë mërë. O, Fredi, lere ato të ashti. Lere, po nuk jam orëm nga gjepi këtu e gjete, më fatë ose po sa frike. Si në jaftë ashti nuk janë shaka ato, Fredi mbyllë. Lë, eshtë krau i djathë i drejtoris, e zgjuar, e thellë kuadr me perspektivë. Ka aftës i drejtuse, do t'a përgatis të zdoj në. Lirika. Shëtje Lirika do t'a paskim në mdrejtoresh. Frejti të lutëm, përse më zlita, shi frejka. Së hë, Sami Hodo. Mirë, e di opinionet, i s'ka nevoj, të lutëm shumë bëllë. Shkrimtarët janë në mëndje më dhej dhe fluturojnë me... Eshtë ambicioz, nuk i pëqen disiplina shtetërore, liberal, po në aprish unitetin. Ka shkryuar një roman shumë të gabuar, ngrenë zënsit kundër drejtoris, kundër mësuesve, do të diskreditoj u dheqe në rreth. Nxin realitetin. Fredi që nuk lezon se janë shënime personale, mbyllë unë për vetën timin. F. Po mbyllë, nuk duham të gjojmë më, merë vesh apo s'merë vesh. Ja ta shënë që a thot dhe për fëndë. O Fredi, lëri shakat ashti. Ta di gjojmë dhe atë F. Mundohet tjeti siel shëm, po nuk e marrë vesh e ben nga respekti apo nga frika. Fredi, për ty e ka apo për mua, se jemi dy F. Si mësu e sështi keq, po s'ka dhe në akoma prova. Duhet mbajtur afer se e drejt nga një. Qenë ka mund. Ta mame ty e ka shumë tuar. U, për mua paska të tjera. Farë, i bje bilbilit gjithë ditën. Po bilbilir dhe nga mendja. E? Fredi, jërë. Jo, le të vijë këtu e gjithëm, nuk kamorëm nga gjithëm. Mos pat një... Blokun, ishi të harrua, drejtor. E se në bë koka dhe ullë dhe po i harojmë gjerat rrugëve. Nuk e hapi njëri, drejtor, asje zume dorë fare. Dhe sikur ta kishit ta, për s'ka asgjë të keqe këtu. Shënime... Pas këtë bukur shumë drejtor me ato koroniza të anash. Manira pleqiri, o Fredi. E bloku të shkriptarit ruaj në njëse po të futu i heja tje brënda, o të bën personaj, pa nga bloku drejtorës ju vjen asgjë e keqe, veç në një lavderim, në një atestim, në një dekorim. Po. Ose, ju mendoni vetëm për vete, për klesatu e, kurse drejtori është i babaj që duhet mendoj për të gjithë. Unë pres kokën pos berje dhe në shtëpi 2 orë mlidhje në ditë kë, shoku baba.
Dhe që nga doli babaxhanëm, me siguri të gjithëve u ka hapur nga dosje dhe u bën karakteristikën çdo 3 muaj. Po falni kjo për se. Ai shikoni shoku kryetar Gjerku ka arritur punën këtu. Tallë mësuesit me drejtorin. Falni, unë e pranoj që kam bërë gabim. Ama që jam tallu këtë se pranoj. Nuk kushtë ndershme kjo, është pabesi kjo. Ashtu është vërtet sa si nuk është ndershme edhe Fredi e pranoi që ka bërë gabim. Ama dhe i bloku juajt mos u duket aqë ndershëm dhe i besës. Pabesia në radhë parë që ndronë në shënime të uesh, Gustasi. Dhe janë shënime thjesht personale, shoku kryetar. Edhe çdo njeri mund të mbaj shënime për vete. Po, ti mbaj, Stasi, po ti mbaj si që është për të mbajtur, ama. Jo të shtërmbrojmë të thënat e shokve si pas shefit. Të gërmojmë të gjejmë çdo kusht të metaj të opsie, të ashezim pushetin si të vërteta. Ma vjen shumë të betojmë sinqerisht. Jeshtë dhe sinqert ato që kanë i thonë mësy, Stasi, nuk i mbledhin në përblogje me vite të tëra. Po lëre këtë mua betëmi. Ato ditë që kanë ndodhur këto që treguan shokët, një ekip i Ministrisë së Arsimit ka bërë një detyrë kontrolli në shkollën tuaj. Detyra ishte e befasishme dhe bëhej me qëllim që të verifikonte gjendjen e nxënësve tanë në matematikë, sepse siç e dini shokun, nxënësit që shkojnë nga shkolla jonë në këtë degë puna dalin dobët apo jo shokolaji. Sigurisht. Po si shpjegohet pra që provimi ishte marrë vesh dhe atë ditë munguan 13 nxënës të maturës, se ishin nga ata që në matematikë mbanin 10-ës. Drejt është 13 munguar, po pasollën e raporte, justifikime mjekësore, kështu që duaz jam i detyruar që ti marr parasysh. Ata që munguan ishin lajmëruar. Nuk është e vërtetë. E kush i paska lajmëruar? Ju mësues. Un? Po. Si të vjen rënë që gënjen ata? Po gënjen. Si do të më respekt më nxënës? Ju po gënjen shoku kryetar. Anila çov. Anila. A çov? Tani mos vrosë. Po ju më lajmëruat më mësuesa. Më thatë që është provi ministrie dhe më mirë të gjeja ndonjë arsye. Po të ishe në provim, pse flet kot? Jo, unë isha për vete. Po flas për këta të tjerë. Qartë. Drejtori bisedoi me mësuesën, ju hoqi edhe 2 orë nga mësimi. Bukur shumë kjo kushtesë. Një minutë ju lutem të shpjegoni. Kur e mësuat ju që ekipi i ministrisë do bënte një detyrë kontrolli në shkollën tuaj? Një ditë më parë, s'kishim kot mendim asnjë mas. Ndoshta zgjidhja që gjeti mësuesja nuk është e drejtë, po që e vetme në këtë rrethan. Mirë, kontrolli ishte i befasishëm, nuk e kuptoj çmasa duhet mirë. Po janë maturantë shumë gëzim, një notë keq ul mesatare, u prish avenirin, nga kjo unisë edhe mësuesja, ti ndihmoj atë? Dime bukur shumë, shoku kushtesë. U rregullojmë notat, u prishim karakterin zë. Bukur shumë. Po, ndoshta edhe gabuam, po, si të thuash, u hutuam, s'kishim ko, ju thash, një dit kishim. Jo, nuk është ishtë po delë këtu një. Se disa nga nxënësit e dinim 3-4 ditë më parë që do të bëj provimi. Nuk është e vërtet. Absolutisht nuk është e vërtet. Edhe më fani, du të quaj e një shpifje me paramendin shë, Gustas. Lutëm shumë. Unë pranova, spegova dhe arsyet, po këtë shpifje nuk kam zësi ta pranova. Nuk bëj asnjë lloj shpifje, pra ato këtë jam i sigurt. Kujtohem fort mirë, sepse atë ditë do të nisesha në një ekskursion me nxënësit në malin e kuq. Po pregatisja champion filmit, gruaja ime që është mjek, erdhi dhe më solli një raport. Ishte për djalin tuaj, shoku Raqi, që ta sill në shkollë. Unë nuk di asgjë për vete. Ja pra. Si nuk dini asgjë ju? Gruaja juaj lajmëroi që kishte djalin smurt dhe desh justifikim në shkollë. Po kur s'di, s'di. Nisi, nisi. Më falni atëherë ndofta është rastësi që 3-4 ditë përpara provimit gruaja e shokut Raqi lajmëroi që kishte djalin smurt. Vesh rrugë më duket as pak rastësi që ndërsa të tjerët bëni provim, djali së muri, shoku traqi, luan dhe fotbol të këtëve. Sokol, ja ku kemi djali, të qo, dhe të lasë. Sokol, lulludi, pavarësish nga raporti këtu ka diçka të vërtet, Stasin për atë provim e njoftova unë edhe. Ashtu? Ise dhe. Ako ma më bugur, jo, me ndohet që të kishim kohë të bënim ndonjë falë përgatitje edhe. Jo për gjë, po mos turpëroj shkolla dhe rrethi. Për ato të tjera që përmendën këtu nuk kam thënë asgjë për të. Po s'ke nevojë të thuash ti shokura që drejtoria e ka vetë parasysh të interesohet për djemtë të shokëve të miqve, të ndarë autoritetin. Më vjen shumë keq. Të ardh ka keq ty. Po kur të hante kaq shumë meraku ty për nderin e shkollës, sa darën e nxënësve. Përse nuk lajmëron nxënësit të dobët që të mos vinë në shkollë, po djalin e Raqit, mbeshën të ndata të tjerë. E veçanërisht interesimi i ti për djalin e shokut Raqit ka qenë te primat kohët e fundit. Jemi acaruar disa herë drejtori. Të lutem shoku sami, të lutem shumë. Edhe dëgjoj ti mati mirë fjalët para se ti lëshojmë. Se gjë tjetër do psia që ka çdo print për fëmijën e tjetër gjë detyra ime. Nuk i kam lejuar kur vetes gjëra tilla se do ishte një spekulim flagrant me punën që kryej. Ma vjen edhe shumë keq se ne s'kemi komunikuar kur bashkë gjëra. Ashtu është po. Interesimi për mua si shkrimtar nuk ju ka munguar ama. E veçanërisht kohët e fundit e kam ndjesë së tepërmi, po jo direkt. Kujtohem fort mirë, sepse ndërsa po bisedoja me ti me shoqe punën e raportit që u tregova, më erdhi vjera ime nga pazari. Pikë vrerë ishte bërë.
S'ka ardhur akoma i profesori tënd më? Këtu e kam këtu, po ruhet. Ku është më jam? Këtu jam shoqja vjerë, po nuk të fola se kam vënë briskun e ri dhe kisha frikë mos pritet. Apo në mos u prefsh me atë brisk do të pritesh me atë që do të ruajnë të tjerë aty mbar ty. Qesh ti qesh kënaqju, po jash zien tër qyteti pa. Po çfarë ndodhur më? Po e ka bërë shkollën kasapan ty. Hajde, hajde. Ja, isha mbushur me gjak. Haj. Katile ke këtë vend rë? Po ç'pyet pari mori mathe, i miri dhe u ti do ta rregullosh gjithë këtë dynjë. Po dëgjom dhe mua plakën një herë. Dëgjom dhe mua. Fol. Dëgjom. Ke ardhur ti shmik për ndonjëri? Po kam marrë ti mik për ty dhe për ti me bisë ju kam marr kokain. Ma takova në rrugë shoku në Raqi më. Si e kishte djalin? Pa ka çë djalë më bi. Po për një raport që i ka dhënë jot bit, falenderoj të pak. Ma pyeti për ty, po? Si e ke dhëndrin më tha. Po mirë shoku Raqi, thash lodhe tër ditën në punë tër natën shkruan libra. E di kush më tha? Po. Të lodhet më pak tha. E ta marr mështruar se u ka futur datën kalamaj vetaj. Shumë mar djalë ona. Po mirë, prandaj që nuk e mërzitur ti mama. Po si më posh nën kryetari biri botës, si të mos mërziten. Po mirë. Qoftë. Qëndosh, unë nuk kam zënë shokura që kam të birin. Po, e diti se me gjashat e tua nuk i dele drejt e studimit atje. Po mirë, si doli, si doli. Po, si kushe doli, si doli, mirë, thotë mama. Po për këtë e prishja po e prish më i posi se u plakët dhe kalamaj mbetët, apo nuk e dini që jemi njerës, kemi halle, kemi nevoj, ku do përplasit? Ku? Po te zyrat e shokutraj ki do vim. Shht, mjaft, tash mama, se le nam. Zyrat janë pushtetit, nuk janë shokutraqi. Se nuk e di mamaja që janë zyrat e pushtetit, da i mbush e mëndje, di po jetë është logaripa. Dhe logarit për disa moj vajs kanë mbetur akoma, dhe a i që do të abit ligën të i pushtetit. Ashtë. Le që pasaj dhe me ato libra që ke shkruar, sidomos me atë të fundit, o djale ke katranosur fare. E ledzove dhe këtë konkurse? E ledzove, thot, po. La fos është ndy bura në dykjane zarzavate. Njeri të lëvdonte që është e vërteta, po ai tjetri slinte kusur. Sa miu këtë rafa të lajmë duart. He ju përvesha. He si lash gjepa thënë. Po shtë duhet me mama që zihesh me njerëzit në përradha. Po gojtë e botës do të mbyllësh ti? Po të më shajnë dhëndrin, thua ti, unë tret abis e hirë. Ishte ai më resa mja i ka qurë el madhja i kultu. O, spiru e. O, ai, o, unë këtu kishtë në drejtojtën. O, ai, o, unë këtu. Stasim? Tani, stasim e në kryetarin, mik shtëpije. Po? Zëtrote me stasim shere shamat. Ashtu, aman, e? Djar, aman. Dijo, mama, i lëm shakat është. Po, të shakat? Unë në qaf nuk i bje njeri jutë. Po, në punka dhe mos marvesh jam. Këta njerës që flasin këshu lartë e poshtë, kërkojnë gjerat të pa drejta. E po, jo kështu, o shoku sami, jo kështu, shkrimtar, jo. E po, në fund të fundit, ka dhe ca norma të sjellje, gjatë. Se, shtoj gjë nga biseda që ke bërë beti, shokura gjë? Jo, nuk them se shtoj. Po, ka rëndësi interpretimi, se jam digjoni dhe mua, shoku gjë. Si e ke dhendrin, moj mama? Po mirë shikiro shokura që po lodhe tër ditë në punë e tër natë është shkruan libra djali. Po digja, atëre i thuaj të mos lodhe të kaj shumë, ta marri pak mështruar, se digjo u ka futur dhe të merin fëmijë, he? E digjot? Të njëjtat fjalë, po kresin ndryshe, se fjalë arsifika, ka dy presa, se mos bera unë e vjerën e ti në i f***e zërtare. Unë një shakabë, një shakabë e në tonë shumë dëshamirën. Dëshamirës ishte edhe argumentimi që bërë në mledhen e komitetit për Samion të shokura gjithë. Shoku gzim? Ullu, ullu. Ullu. Vazhdojmë shumë. Shoqja Lirika, në këto dy vitet e fundit, 8 nga studentët që kemi çuar në matematik na janë kthyer me valizhe 100 vit në parë. Edhe ju kemi paralajmëruar disa herë për këtë problem, po me sa doli këtu... Tani, përsa u tha këtu, shoku kryetar, është, mba se bëm gabim që i lajmëruam nxënësit. Po ju betohem thjesht për t'i ndihmuar ata, për të ruajtur emrin e mirë të shkollës. Po pse nuk zjati dhe në një javë më shumë ky meraku juaj për nxënësit dhe për shkollën? Nuk po të kuptoj na fije. Çfarë do të thuash? Ti e di që nxënësit do të shkonin në ekskursion në Mal të Kuq me Samion? Po e di. Po që të nesër me ata u kthyen shumë vonë e di? Edhe këtë e di. Dhe të nesër me një takras sa merr përsëri 4 në matematikë. Po mori si çmerr çdo nxënës si pa përgatitur. Çka këtu që të bëhet problem? Ju i vut 4 me qëllim mësuar? Nila. Nuk flas më. Hajde vaj, sajte, ngriu. Ta ngriu, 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 fol. Po ne ju lutëm shoku kryetar atë ditë mësuesës që të mos e ngrinte jetën. Me që ishte me ne në ekspedit. Por ajo nuk na dëgjoi. Edhe pas mësimit ju lutëm shoku gzim. Mërë tanë, po ti ke qeni rept me këto katra, qësh ka këthesë? Po ky ishte një rast i veçantë. Edhe ti gjana. Në vend që të shkonit e të bënit për ujtë ftohtë krastën, që po i ullët e përqindje në klasës, hezët e mu lutët mua. Për ne nëmër të klasës që erdhëm sëse. Ma qënë këto kompromise, të lëshime që kërkoni ju. I dëgjoni shoku gzim. I dëgjoni shoku gzim. Në mësë të nuk kërkuam lëshime. Nërsa ju na thatë se klasa ju në pështurët, se pas kemi markot, se pas kemi shfaqet uaja. Dhe duhet ta shihnim kush e fuste këtë frymë në klasën tonë. Edhe këtu e kishit fjalën për profesor Samion, patjetër. Të lutem shumë mos bëj aluzione, mos merr rrogoj mësuesit. Po çfarë aluzione mësuese? A nuk i thot ju jetës në klasë matematika nuk qen ka letërsi dhe ekuacionet nuk janë vjershë? Po mirë mordial, juve kur kishi këto shqetësime, pse nuk shkuat në drejtori? Shkuam më shoku gzim. Po drejtori si u priti? Mirë. Mirë. Po na nxori jashtë.
Po shkolla është shkollë, më redjer. Se po të vine të ankojnë të gjithë në zënzit, vaj halli pasaj. Më falë. Se po e hapëm të shtegë, na mori lumi. Ore, Stasi, e kupton ti se qëtu, apo nuk e kupton? Nuk është shtegaj, asë monopat, po është bulevard. Edhe shua ke hapur, asë ti asë unë. Dhe s'kemi drejtu mbi. Të drejtën për të thënë fjalën e tyre, o ka dhënë tjetër kush dhe mos ta bëj gabim me ti, lasi edhe kuadri i vjetër këtu bësh. Po jo në atë kuptim, shoku kryetar. Do të bëj një dy pyetje unë, shoku Stasi. Si e shpjegoni ju për krajin që jepni mësuesës matematikës, e cila me insistim kërkon të mbesë të klas, ose të largoj nga shkolla nxënëse një tak rasta e para kjo? Edhe e dyta, pse e kishi kaq të domosdoshëm ju largimin e Samiut nga shkolla? Ja këto kam unë, shoku Stasi. Falni po. Kështu si më shtru aty u këto dy pyetje, unë kam shumë të vështirë i përgjigje. E ketë vështirë? Po. Po mirë. Bëm 10 minuta pushim shok, mbase të ndihmon që të përqendrohesh, shok. Bëm pushim shok. Zënë shoku gëzim si shumë thellë për hymë duket. Nuk e di sa si për jenë gutur, jetë reguar i pa përmbajtur fare i dërguar. Po karakteristikën për Samiun, ju më kërkuat më urgjentisht pas artikulit. E qënë artikulli këtu? Ta kërkova pas insistimit të në me muajt të tërë. Qa mos kam thënë unë që dha sa jetë a krasës t'i vësh katrati? Shokuraci? Qa shokuraci? Edhe me ti mbirë, po më nxjerë bojnë farë. Vërtet jam lutur si mik që të më ndihmosh, po kështu? Ah, kështu, jo, i bërin nën kryetarit atje, i bërin nën kryetarit këtu, pse çu bëra? O shoku të gëzim, ç'përgjigje do të japun tani? Si i ke bër punët, gjej vet tani. Si do vej, drejtor? Ku di unë se si do të vej? Po shokuraqit, çta? Di gjunë, s'kam thënë gjunë, nërsa kryetari e pret përgjigjen për meje. Më dëgjosh mua le të flasin tjerët një herë. Çojmë se ç'do thon. Duhet durim këto punë drejtor. Durim, po ka dhe një kufi se kur t'ja nxjerr shpatën, t'ja nëmroj shkrimtarët gjitha se këtu i kam. Ti nxjerr shpatën, ai të nxjerr jataganin. Nuk e sheh? Kryetari ka ardhur ndihmoj atë. Tjerët po i kam me vete. Duhet bër një autokritik me lezet. Që në fund fundi dalim gjithë me nga një çik fajt, mos ngelet vetëm ty. Ashtu ë. Domethënë shoguraj që hoq më janë, tani do ta tretësh edhe ti. Po me ty kam biseduar gjithçka, edhe ti do të dalësh lart tani. Shumë keq shoku drejtor, as më shkon ndërmend. Po kaq shumë e dashkan këtë njerëz që në më. Hajde dalim dhe ne, se do të kujtojnë që jemi të dy këtu, e thonë kush e ditë që kur disim. Të në dëgjo, të punë e Romanit më mirë më se zërë me kojë. Jo, se do t'ja zë, e do t'ja nëmëroj të gjitha. Mos unë të... Po, ja, është një Roman me ndihimet huaja. Kënë një drejton negativ, edhe kur ka në qëndër një drejton negativ, do më thënë ka një shkollë negative. Në zirës i realitetit. Mos unë gutë njëherë se mduket Romani ka fituar çmim në konkursin kombëtar. Ashtu? Edhe një minutë. Prit ta shuaj se mos ja këpys për se. E, mërë djema. Êshtë që dje madhe me shkollën. Ja hynë këtu edhe të zjojnë qindra kujtime të rinis, të duket vetja për sërinë. Kam qenë moshën tuaj kështu dhe kam patë dëshirë të madhe të recitoj e gjithë të disë kolë. Urdha. Pa tjetër recitoni të bukur. O, dhe vetë me ndiblom të shkollës mesme nga recitime dhe kam edhe jam i sigur jo mund të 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 E po ju e së mund dada pa ja, ja mërë kolë? Nga letërsia nuk para e themë. Si a thua? Kurse në mundja unë e kam të miri në kampion të vendit. Ashtu, edhe me siguri së koli ka dëshirë të studioj në institut e fizikulturë. Atje, po babaj do të qojnë arkitekturë, po mirë. Ashtu, ku e bëjdo të arkitekturë? Se vëndo. Nuk e bëjdo të shumë. E mërë djeme, po kështu janë këto punë e prirje edhe këtu bëm gabimin më të mande. Shpesh nuk i lëmë fëmijë studion si pas mundësisë dhe prirjeve të tyre, po si pas manirave të prindrëve edhe notave me cilat të mashtrojnë disa mësuzë. Ja, këtë Fredin e Zhidiu, e kam shok të djari, që thua të sërkoll. Mi po, ishin të vegjra të ere dhe i mbire rritë e vazhdimisht. Po, Fredi, e? Përdit a shumë. Mi po, kishte vullnet, Fredi, ke pati, e ma të shta bënde doktor më duket, a, Fredi? Doktora. Po, da një mendoni, një doktor. O,
se ka marr malli të dëbir të vit ta provoj një herë. Kur më tani? E, tani. Oh, po tani me një dorë me anësh shmua, ragjin edhe drejtorin. Ai jo, jo, atë mos e thoni u shoku kryetar se ju jeni nga ata që po të doni të ishin tokë edhe me dy gishta. Po si ore? Jam me këta dy që mbani silografin. Një firmë tua dhe tuç në mal të kujt. Ka të fizkulturës, ka një humor të lezetshëm. E, ashtu të duket ti stasi po mua më ndoqi mua. Ore Fredi, more ka ndodhur edhe duhet i edhe mund të ndodhë në njerë, po këto janë falle, të nxjerri kartele kuqe, po zaj shirë sport, shirë sport, shirë sport. Po mirë, vazhdojmë. Fjallën e ka shuku stasi. Shuku gëzime. Kur dhe? Ju mi bët një dy pyetje, po? Unë kam shumë të vështirë t'i përgjigjem. Do të desha të mendosh edhe pak. Po, unë për punën tënë të pyeta, mërsasi nuk të gjeshi për faqin e piramidave të Egjiptit. Po mirë, mirë, mendoj, mbase ka në i shok tjetër për në të në gjë. A të di drejtori e paralemëroj jetën për përjashtim nga shkolla. Edhe sa mi u, të punën e transferimit i avan si paradhenje shumë. Ajo, dale, dale, të mos ngutemi e themi gjëra pa përgjegjësi. I themi me përgjegjësi, shoku Gzim. Po kjo që pohoni ju na fje nuk është gjë vogël. Unë jam plotësisht e bindur. Kujtojmë fort mirë se atë ditë u botua shkrimi i Samiut në gazetën Zëri Popullit, po? Edhe gjithë shkolla po zgjente. Po atë ditë erdhi në shkollë edhe shoku Raqi. Ju mendoni se erdha me paramendim ai shoqi? Ktu jemi le ta kujtojmë. Si që shikoni ishte një bisedë e zakonshme pune, një shqetësim i natyrshëm. Qartë besoj apo jo? Jo. E po bëj unë se si u zhmbushu mendja ju më shoqja na fjet. Do t'ju bëj unë një pyetje shoku Raqi. Do ta bësh po si urdhro. Transferimin e Samiut e kërkuat ju apo drejtori? O shoqja na fjet, po s'bëhen pyetje të tilla, mëse për lëvizjen e kuadrit ka rregulla, ka kritere. Po pikërisht pse janë shkelur këto rregulla dhe kritere, prandaj ne jemi mbledhur sot këtu. Muam duket se dëshirat tuaja përputhen, edhe kjo nuk është as pak e mirë. Po ti shoqja na fjet. Po se dëgjon shoku Gzim? Ai kemi ardhur, dëgjojmë. Shoqja të bën një pyetje, do të di e kërkuat ju transferimin apo shoku Stasi? Po jo, shoku Gzim. Jo, shoku Gzim, unë i bëra drejtorit një propozim. Drejtoria ishte dakord. Si më dërgoj karakteristikë? Jo, nuk është ishte vërtet. Jo. Më falni, nuk dua të kundërshtoj shoku Raqi, po dua vetëm të jemi sakt. Ju u shqetësuat mjaft me qendrimin e Samiut, me ironia ti e thellave. Po. Gjanë në basa dhe nuk ju kujtohet, po karakteristikën ma kërkuat ju. Ashtu, Stasi? Jo, për gjë, mos më ke kuptonë, po dua vetëm të jemi sakt. Kur dolim nga kabineti, unë ju përsolla dhe ne e vazhduam bisedën. Po. E pato, shoku Raqi. A u lere u papun e ti? Ne po kam frikë se nuk do të pranojnë ata tjerët. A vetë ka kërkuar të shkoj në mal të kujtë të njoj jetën? Po e punë këtë 2-3 vjetës. Po s'ka jo, do bëjmë autokritikë që kemi penguar shqimtarin. Edhe unë abite me kur vinë njerës nga Tirana dhe na i din të gjitha kleçkat. Ua thot, kyne, sigurisë, këta shqimtarë njojnë dreqin e të birin. Shoku Raqi, po për atë tjetrën si do të bëjmë ne? Për na fijen e kam fjalën. Ore, Stasi, fja fushat pastrimi kërkon të bëjmë? Me keq kuptuat. Po? Po jo, pa jo, në basi muaj mbushmoshën e pensionit. Ma, mirë, me ndo për një zvendë, si lu. E, kam gjetur. Kemo li. Jo, këtu e kam, është e prerë për në ndritoresh. Skegje me të, po më thuaj në një tjetër. E keni gabim, shoku Raqi? Është e pjekur, është e zgjuar, apo nuk është edhe kërkuar? E thua ti, Stasi, po njerëzi flasin ndryshe, thonë se është mësuse dobët, thonë se ke sill ti kur ishe shef seksioni, po lere se ke rec asistentet i djallat. Më vjen shumë gëj, po e erdhi me vendim të komitetit. Mua më thua ti vendim komiteti? Po të dy, e di se si u bë ajo punë, vendim komiteti më thotë. Është mësuse e pavë, Stasi, ishte dobët. Në lene sa për në këthejnë shumë dzenës nga universiteti. Po ekipi ministris lajnë qere me vërejti. Edhe të shok të seksionit, thonë dhe të trestare. Shlo. Se im bire do sa milën më shumë se atë lirikën të ndenesër më silë karakteristikën të bërë. Ja! Më falni, nuk desha ta kujtoj e këtë biset, por jam i detyruar. Natyrisht ne kemi gabime tona, na rëmbe rutina, shpesh nuk shlirohemi dot nga teknokratizmi, por ama që të jemi të sakt, karakteristika na u kërkua, jo për gjë, po me që pyet të shoqja na fije. Qartë, qartë. Oh, po, më se qartë. Ajo shoku më. Unë ta kërkova vërtet karakteristikën, po ti kishe një muaj që ngulje kem dhe jo për gjë, po që të jemi të sakt, shoku pas. Ka dashur as pak shoku na qi. Po lera tu më beçes gjatë bile karakteristikën e kyr. Se kishe shkruar gjëra që s'qendronin fare. Kur dorzua kjo karakteristikë? Me kërkesë të komitetit ekzekutiv. E morën vesh tashi datën të pyeta. 15 dorë ka qenë. Dhe i kam dorëzuar vetë dorës. Po, shoh, po. Mbledhja e komitetit nuk ishte larg. Materiali u paraqit me shpejtësi dhe u servir sipas të gjitha rregullave. Bile edhe me motivacionin bindës që na vuri në gjumë. Kështu pra me 15 u hartua, me 28 u aprovua nga kryesia e komitetit ekzekutiv, siç të pëlqen ta theksoj shtëpi shoku Stasi. Edhe ne të gjithë do të ishim të qetë shok se e kryem detyrën. Kulluam gjendën në zonë e thellë të marrit kuq se gazeta kërkon të përgjigje dhe ne i përgjigjeshim me fakte konkrete. Kështu shoku Raqi? Jo tamam. Jo do të thotë të bësh presion njerëzve të ndershëm që janë të zotë e punës e kritikojnë me kuraje përgjegjësi.
Dhe ne u themi në linë rahat. Mos të kritikoni, se u dërgojmë juve në Maltëkuq, në Maltëbardh atje. Sa mi u ka kërkuar vetë, shkoj. E di, Shokuraqi, dhe kërkesë tina na ndroi dhe ne në komitet. Se jo vetëm unë, po edhe shokët e tjerë pyetëm në mbledhjen e komitetit për se lëviz shkrimtari. Me sa më kujtohet, unë tha se me këtë lëvizje e plotësojmë dëshirën edhe Samiut, ndihmojmë edhe malin e Kuq. Po, në fund për të mirë unisa. Mali Kuq ka nevojë për një kuadër të zotit si Samiu, dhe më të zotit se ky s'kam ku gjej. Po ja kështu mendohet xhan. E po nuk mendohet ashtu. Ashtu doni ju shoqja na thënë. Ja kështu them, po si? Sepse në këtë rast është spekuluar me dëshirat e Samiut si krijues, me aftësitë e tij si mësues. Dhe prap atyre u fshë meskiniteti, egoizmi, ambicjet e smura, interesat e ngushta të drejtorit tuaj ato se të ndonjërit. Dhe hakmarrja suaj i vlerën e vlerave të Samiut si mësues e si shkrimtar revolucionar. Nuk po e shikoni se po merr pak si ters kjo mbledhje? Jo, për kundrazim, duket se po shkon mjaft mirë. Ajo po flasim pa dogan, shoku gzim ngrihet mësuesja dhe kaput në syt kalamajve të reçin e kandarit. Cili jeni ju, mor shok, që dashkeni të vini dogan për të thënë ne mendimin ton? Dogani do i vënë Stasit apo në një tjetri këtu, shokoraqi? Mirë, në fund fundit jam nën kryetari komitetit ekzekutiv dhe po të vazhdojmë të flasim me këtë gjuhë, çim mbeti autoriteti tim atëre? Ai është autoriteti karrikës. Se autoritet e vërteta e puna edhe meraku i madhë për njerëzit. Për këto që kanë ndodhur këtu nuk duhet të zinë të gjumi ty, shokuraqi. Njerëzit kanë vreti për punën tonë. Edhe ne duhet t'i digjojmë edhe t'i ndimojmë, shokuraqi, edhe t'i shqetsojmë. Ata edhe familjet e tyre. E kështu, autoritetin dhot. Takova gruan të nësën komitet. Dilte nga seksioni shëndetësisë, se pashë ju matë më fliste disa herë dhe nuk më voli. Nuk e kalon ky me siguri që ta nkohë, shokukzim, se kur vajta unë, Kur erdhe ti gjetë tym. Se zjarri kishte filluar që kur u ktheva nga zyra e shokut Traqi. Them të drejtën nuk më bëhet shkoja në shtëpi se duhet të dëgjonja dhe ligjëratat e virës. Mirë po mora vesh kish dalë në pazar. Megjithatë nga çurojta nuk shpëtova. Sena 6 euro aty. Edhe kjo këngë s'të pëlqen, mama. Këngë dasme? Një dasmë kemi, dasmën që bën burrit tënd që po na luan mendja e kokës, po mbyllet. E mirë, zemra ime. Po ç'ke që mërzitesh me mama, i di vetë ai punët. Moj po të pëlqas dhe shpak se me atë kokë na bëj ndonjë pa bërë neve. Dgjoj mama. Kam bërë një kek sot. Po e di se ngadal apo jo? I ha tash. Si sytë të të dalin. Po çfarë kemë ama? E kanë thirrur në komitet, po i merr vesh, qandej po vi me vrap. Lekë ma tha Gjergjë copë. Samiu këtë radhë. Oh, Gjergjë është në fazanë, mama. Jo, pa mos është gjibalisë, se vetëm ju jeni të mirë, ju jeni të drejtë, ju do reguloni botën, po pika që su bije, thuaj. Mirë dita. Erdhe ti mordjallë. Urdo? Erdhe, fa. A, këtu qënë këti, mama. Dëgjo. Qëfar do? Më nxjerr dosjen. Ktu e ke. Duket në sy ai nxini tër. Pse si do duka? Si ndonjë që ka thirrur në komitet dhe kanë dhënë mandatën. Po nxjerr dosjen, lere gjellën tash ti merr vesh ç'të bëjë. Po ja, ktu e ke, ktu e ke. Nuk e bash. Po mirë, sa të më shikon mendja, jepja dosjet. Amor Sami. Hiçi këto, nuk dua të rast. Po mirë, më thuaj në një laf, një fjalë, Sami. Urdhëro. Çfarë doni? Më thirrni nën kryetari. Shokuraqi. Lëtë të radio njëse në shastisi kjo radio. E po mbyllur është me mama, po e kanë hapur komshin. Edhe këta komshit su gopën me muzikë, këta qalë kemi neve ku ju reatyra ma i të keke. Po thonë ma djallë, suaj na i fjallë dhe ne. Po thonë dhe... O Sami, po folë pra ta shi folë, që të tha Shokuraqi? Më kam bajtur një fjallim të gjatë. Tjetë. Më ngritin të qia. Shkrimtari matë, revolucionar, gjeni, unë isha i dytin basë Maksim Gorkit. Po fundin në thuaj se këto janë sapun migun, fundin që të tha Shokuraqi? Më thuaj si talentuar. Kuadrë me vlerat rallë, militant, më ka transferuar. Të transferuar në? Jo, më tërgo ka përndihmë në Maltëkuq se o dashka një dore fort atje. Shokuraqi po do të kemë gjithmonë pranë. Pa do më zdoj që pranë do të kesh se tu qepa i ty atani dhe nuk të nda. Mama, prit njërë tashi, prit njërë të marrin vesh. Pa shtë marrësh vesh me tutë kune, shtë marrësh vesh akoma se ke marrveshti. Mama ja ka 6 muaj që e ka marrë vesh. Që me ato 6 që i vinë të kujtë djalit Shokuraqi. Le që pastaj e ka tranose fare dhe me atë shkrimi në gazetë. Mirë, mjaft, më lini rahat. E do mos do se me atë kokë që ketë... Dirë këtë kokë a mos kam dërmën të ndërmën. Ta mbaq me shëndetë. Falemi ndërit. Se të ruata jo kokë. Falemi ndërit.
Mjaft, pra mjaft. Po mjaft mi mama se lam nam, na mori vesh gjith palati. Osa mi po ti qfar i the. Qëta ti thosht e kujqizi? I thash faleminderit e dolla për jashtë. Faleminderit e del jashtë? Do me thënë të qoj si kuadrë me vlerë, e po kjo është për të qeshur me mama. Po qeshti, kënaqë ngo, po qeshti, qeshti. Qështë të bëj që të mos qesh? Ngreu e bjeri njerit, nëzirë ko burën e bjeri tjetit, ja kësien grykën nga vetja, jo, dhe mirë të bënë, se të kisha thënë një kjintë herë. Por ri, mordial, që ke që kruhesh me drejtori? Ti, jo, qepeti, jo, qepeti. E dini atë prallë në hajdutit, zora një hajdutore, lëshoje, e lëshoj, pos më lëshon, pa e? Po nuk ju përqejnë lafet e plejkve t'ju pandaj këtë të. Po hajde t'gjohë dhe pralat e bjerës. Jo, po ti ju qepeti, ju qepeti. Ma su qepa dhe su një gjitha, më lera atësit, po s'mo përqëndrojmë do t'jesë. Unë, por i, po ti t'ambach me shëndet. Në regu do t'ambaj, në regu. E t'ambach. E diti që unë kam kërkuar veç kojnë majtë kuqë? Uaj, si se diti. E po ta dishmirde, edhe si do t'vi puna të drejtën do t'ambroj. Nuk ishe sa bukur e mbrojti. Do 10 shokuraki për djarin. 10 more ti. 10 tofsh. Ashtu thua zotë? 15, 20. Aska ashtu. Po pse zotë gjendë? Nuk do të më zinë dhe gjumin atëm. E po i ke fringo po gjumat jenë majtë marit vër 5, a e gjasht asat të taj kalimin. Të madhit hapi u, djale. O mama. Unë them për shoku në raki. Nën kryetar ishtë nën kryetar, dhe ta gjenë kleçkën kur të doj. Në mos ta gjenë me të mirë, ta gjenë me të keqen, mos ta gjenë me të keqen, ta gjenë me lavdërime. I dyti mbas Maksim Gorkit, po po, e ty të rruf të puna e të rruf të drejtë. Dëgjom, mos fol shumë se kshu si fletit, pak naqurit flasën, e? O, e pak naqur jam e ty, ty dhe me këtë tjetërën që ke bërë më keq se vete. Rria, sëri qupa që hengër të mortë, ja se kur s'ka bërë vati gjifare. Se këto romanet i bënd të bukur ati mordial, për këto të tjera të? Humba meno je, i humbur fare... A, dëgjo vjerë, dëgjo vjerë, të kam në vënd të nëmës, po nuk lejoj të fyesh në shpitime. Ashtu? Ashtu! Oh. Në fund fundit që gjithë kjo alarm mirë. Përse shqetësojeni ka qumë, sigur u përmbys dunjaja. More, e mërvesh që ike. Po? Po? Në majtë mali. E zëmë se vajta. Jo, ta zëmë, more, po ike, ike. Mi mo, ika, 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 në regu. Ka mirë të bëhet se e bën me dorën të ndetë, se vetë shkrua në për gazeta, të vemi të njojmë jetën, se s'kemi jetë neve këtu e, po, burra, thot e djetëri, ika tje në majtë malit edhe, ngopu me jetë, jakshu, ha? Hajte, ngreuni, bëni gati ato valica dhe ikni atje të njihni jetë. O, mama, do t'i marim ato valigje dhe atje do t'ikim në majtë malit. Po pa e ndjeku, këtë pun nuk e lem. Se po se ndoqi Samiu, do t'i futem unë, qketi. A, ti po, gja, po, lëre, ti këtri të presë nga të lumi këtë më marë, po i ka vetë, thuaj, se për ndryshe. Dhe jo, mbaje se nuk të punë saj e jo, ashtu. Atje ku duhet vajtur. Mama, se për këtë punja në zezat ju plasi buza të rjetë. Mama, të lutem shumë ose mërzit Samiu në idin vetë. A nuk eshe sa bukur i dini punët tuaja, juve na knaqit. Mama, të lutem shumë, lëre këtë mua betë. Mos na nxe, mos na bëj të prishim gojën. Moj, ku ti flet çutim? Ti më të flas. Se kështu nxehesh, ti harron dhe flet marzira. Po bëm si këmbë të dhis këtu brenda. Kush na rriti ne, moj? Kush na rriti? Ky pushtet na rriti. Na dha shkolla, e diploma. Kurse ti akoma se e pula zoj të furrik. Ri pra ty tash. Ri se s'ka lezet. Po se jeni kalamaj, më jeni axhami, prandaj përpiqje. O mos e zgjat më se u bëre si mamate e stradave tash. Edhe këtë ma theti mua. Po ta them që ç'kemë të? Se më flet tamam si ata me cilët po zihem un. Çfarë kërkon ti? Ta lëpiun atë që kam fështyr? Nuk e bëj sikur prapadilli të betim gjithë jetën. Nuk më thua, po unë çku sur kam të heq hallet e çupës time. Po pse aty e ke hallet? Po merr më. Urdhë, merr, mbaj me shëndet. Po mos fort buta vallë që vetëm. Ua. Oh. Musaf të gjer në rras në folçan. Po si. Po sa mi? Çfarë sa mi? Çfarë sa mi? Foli një çiftë. E shikoj çtetë ka një hall. Po lër orat. Lër më të mendje njëri unë. O mama, mia. Gjer më rras musaf. Nga ato je ti o mama që rri pa folur, po rri pra se s'bën këto punë të lutura. Ti lam ti, mama ja zdi. O, mama ja bën gabime. Mama ja zot budallallëqe. Mirë, nga gjithë zecia tash, më fal. E ti sa i nat më vjen apo jo? Cop tu a kishe përplasur që aty? Cop mërsa mi të shë. Jeni burokrat, të thoshe dhe pik. Edhe të shkoj dretet e sekretari parë. Pse të shkoj kujt e sekretari, me vjen sekretari këtu? Liri këto të shtim, liri këto shpejt. Më falë një shoku këzim, po kjo sekretari isha unë. Ha mërsa mi. Urdhë, bre mi. Ha, në syrë. Ajë pësë. Mirë dita, si. Mirë, falje se erda pak vaksës shu. Jo, jo, urdhë, këllumë shimë këmë. Këllumë shimë këmë. Mësu si edhe ti, mordial. Po. Punoj bashkë me Samion. Bashku, po si bashku. Fatos, mira ime, pësiguroj se sa të njëzë do të pëlqejë shumë. Shtu, gëzojmë atëre, gëzuar, shëndetë dhe suksese. Suksese, po si, suksese. Fatos, po që kemi? Hiqë, të them të drejtën, kisha me rake dhe thashtë, të kthejmë njërë të pyës. Mirë bërë, Fatos, falem deri. Po, ha, si dole atin komitet? E transferuan, e transferuan, u.
Mora veç e mora. Në rasi bombë të gjithë. Jo, ne këtu jemi të qetë. Bëjmë kek, dëgjojmë muzikë. Tani do t'ja marim edhe këngë, se kemi mësuar plot këngë në andin nga Malikuj. Shkrimtari dhe ti mordjan. Jo, mama, jo, nuk është shkrimtari. Unë e japë kimi. E ke mirë ti, nuk nga trojsh me gazetën. Mama, pëllere, pa tjetin e rahat tani. Pa të surdronin. Faleminderit. Tani që është e vërteta, mamaja, ka një farë të drejtë. Se mirë gjashtë të birit shoku Traqi. Po, po. Hajde dhe artikullin gazetë, po që u zure me nënkretarin bërë shumë gabim. Po, fol, mora, man, se më mbytë, po, mori, më mbytë, mori. Jo se më vjen të polca se më mirë me shtëpi me katandi, apo ata fëmijë që shikan, mordjar, si dy pëlluba, mora. Po, qëtësohme, mama, qëtësohme, më mirë të t'jemi dhe atje. Dëgjoj, mami, nesër shkon komitetin e partisë. Në komitetin e partisë ka shkuar nafia. Si ishte nxehur ajo orë të keqen, kurse në seksion shkoi Fredi. Po dhe unë mos kujtoj se do ta lë me kaq, po do zbatoj vendimin një herë. Apo kur të bëjmë unë nuse vjen qandeti mordjar. Moj mama, e merr vesh ti pse po më largon mua stasi me gjithë. Po e di mordjar se nuk u hap udh. Po urdhëro të lutem, se nuk pranoj të më fusin miq, se nuk dua që të bëj amin pas tyre. Po mirë, ti thua të fus miq për veten time? Ke dinjitetin tim, këtë thua ti tash ti, ha? Ashtu është mama. Samiu t'ja bën gajnat. Po pse mordjar, pse? Nuk e njeh drejtorin ton ti prandaj. Kush është ai drejtori? Ah, është një stasi ai, moj mama. Ka një blok ai moj të keqen. Ç'është ai blok? Një blok të bukur kështu, po për dekorime. Po ti zihesh me atë drejtorin si ky dhën drejtim thë. Unë jo. Pse? Unë jam casi ndryshe. Jam i përkohshëm unë, mama. Dëgjoj, po ti jam Samiu unë prandaj. Dëgjoj, po ti djalit shoku Traqi çori vë ti? 6 apo 9 ai? Unta. Apo e ke mirë, se nuk thon kot të madhit hapi udh, prandaj. Po i kam hapur moj mama sa bulevardi ja kam bërë autostrad. Fatos se mbyllim këtë muhabet na shtron nga ngotraki. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Jale. Unë erdha vetëm sa për. Kemi sebeb ne, kemi gosti këtu. Po papshi mama, un kisha merak dhe erdha vetëm për të pyetur. Ke ngrënë ndonjë drek transferimi mordjan? Mama, mos u mërzit se do të ham drek anullimin. Se nuk e lëm Samiun, jo. Se hoqë ndron Samiun në shkollë bëhet njëra prandaj. Fatos, çe ke këtë shpërthim? Më duket se do se unë njerë flasë, ama kur flasë, unë të nëzirë, ujtë të zitë të nëzirë. Pra, ti që nge Fatosi, e? Mësu si biokimisa, për ja? Si urdronë shumë kukëzim, Fatosi, përkoshmi. Ure, Fatos, pas gjithë këtyre, si mendojnë? Si mendoj unë? Dakor. Tështi unë mendoj, shumë kukëzim se... Për mendimin tim, shoku Sami është një njeri shumë i mirë. Është edhe mësus shumë i mirë, edhe shkrimtari i Zotit. Por, Samiu nuk ta mban hiq edhe ta këput kritikën copë. Edhe drejtorin e ka kritikuar shpesh. I ka thënë se ka mbetur prapa, se nuk i kupton kërkesat bashkohore, ta mam kështu, se ka metodat vjetëruara, edhe ja ka thënë në sy si burrat. Prandaj për mendimin tim, edhe shoku Stasi ju qepse. Ashtu? Po kështu. O, që kur kështu ti, Fatos? Që kur pa që kur gjerat që kemi duhet i themi, o? O, dhe nësi ke ditur, nuk i ke thënë, ke bërë gabim, Fatos. Dakor, shoku. Ja, kështu, pra. Shumë keq edhe shumë gabim. E kam ditur, po si? Kam barë dhe kam dëgjuar shumë gjera unë shoku gëzim. Po ja, i thosha vetës, ç'të duhet? Begje, s'pash. Dëgjove, s'dëgjova. Kam qenë një 78 vjetë në fshatu në shoku gëzim, dhe tani, përkosisht më sollën këtu, për zëvënsuar një shoqi që është me lene lindjes. Do me dhënë e kishe frikë drejtorin thuaj. Kisha shoku gëzim. Shoku Stasi më tha se ai më solli këtu, dhe ma kujton dhe gjithmonë, se po të punoja mirë, mirë. Do me thënë se po të mbaj anën e ti, do të më mbante këtu për gjithmonë, ja kjo është. O, pike zezë, pike zezë. Jepi, Fatos, jepi. Do t'ja po, pa si pëse qfarë, mos gënjeja? Nuk më keni të requr vretëm se i vura nëndë djalit shoku të raqe, mba një mënda për jo. Nëndë krasa më thanë, nëndë sokolit. E, vëri kishin kokës, për në thanë. Vëri kishin gojës, se kështu dela, për jo në shoku gëzim. Ha, a nuk më thejë se po marrë mëndë shkrimtarit, edhe më tunde kokën, edhe më thejë se shkrimtarë dhe vërtet bëjnë romane, po drejtohet bëjnë karakteristika, firmosin shkresa, bëjnë propozime, dhe po ju lutem shumë tështi, po janë o ku janë shokët dhe letë flasin. Sa herë kemi pasu debate, ti ke përkraur me ndimit tima. Përse vërtet shoku Stasi, unë më shumë kam heshtur. Ke heshtur ti? Ke përkraur. Dakor, të edhe ua kam përkraur, nuk e moj shokë. Thashe kam bërë nga frika, se s'kisha guxim. Veça ma me vetën time su kam dhënë kur të drejtu në shoku Stasi. Po ja që brënda nuk të shenjë njëri. Së shpurëri kjo, së ndeshmëri. Jo se unë pas kam bërë hatanë, se kam bajtur ca shmime në blokët. Të tjere mundin bledhin, të ruajnë gjërat pa qka se nuk kanë blokë. Po dakord, shok, e thashe se kam bërë gabim. Kam menduar si mikrobërgjes. Bëj autokritik, shok. Një po ta meritoj. Po unë nuk kam për të eshtur më në shoku Stasi. Qëj, për koshëm do mbetëm të rjetën unë? Po ti vetë më ke dhenë, mërë. Jamër, ka qënë data 13 maj, 1900... O lera të bloko, drejtor, për kokën të nësa ty s'ka asë gjithë të vërtetë.
Ai është bloku një hakmarrsi. Dëgjoj këtu ti. Dale, fatos mos fyje njerëz. E po nuk fyje ka njerëz edhe nga vërteta le të fyen o kryetar. Ky u qep samiut. E si u ndal gjersa ja gjeti rastin dhe ja kputi. Ashtu? E ja kështu. Do të jap një kafe. Ka ndonjë shok tjetër për të na thënë gjë? Hm? Le po mirë. Juve shokura që i dini këto shqetësime që po na dalin? Jo, diçka kisha dëgjuar, po ngjerë këtu jo. Po teorinë që në kanë zirë drejtori që Samiu diskrediton kuadrin e rrethit, e diti? Po jo në atë kuptim. Dale, shumë, dale. Unë për vete nuk jam ankuar. Si ankuar? Jo. Po pse të ankuash? Kujdese të vetë drejtori për djalin tënë dhe për ne shokët. Në rovë shokë drejtor. Edhe në akuzon Samiu se në diskreditoka, po t'i vërë gjash djalin në kuretarit. Katër t'i vërë. Dysh t'i vërë, po të mësë mësoj. Prishka uniteti Samiu se ndimon zënësit e dobet. O kjo që bëni u qëshky, forë që imuniteti është? Në endani fëmire, ca të shokët, ca të botës? Edhe këtë frymë me futit e të nëzësi, pa mirë? Base, në ka shpëtuar edhe në një fjalë pa kontrolë. A ma dhe kjo nuk vete, shoku kryetar, që të ngrijet shoku sami para gjithë kolektivit edhe gjithë nëzënsve të thotë. Ju, unë bëni si të doni, po unë ama, jeta krasën do të aqojnë në universitet. O, në kjo... është e talentuar, sa si të vetët. Talentet me si i kemi, shok. Se për fatë kjo të gjithë mësusë e letërsis interesohën si sami u se nuk duan të lashe, shok. Nuk duan të japin punë vetës. Nuk studiojnë, stasi. Vajta me qëllim biblioteku hodha një sy karteleve. Kishte shumë mësusë që nuk ishen regjistruar fare. E ndërtaj ishit edhe ju, shoku stasi. Si mund t'i doj libra të lutem shumë, një mësusë që gri shkrim në partë një nxënëse, e t'a dhëmë nxënëse për para, se kur kushe disa shpasha bërë. Shokja një, pëse mbani të qëndrimi e ta krasë? Qfar qëndrimi, shoku kësi? E da e thoni ju? Nuk mëson, nuk fillet mirë, as një ashtu e tjetër. Jo mëson, se. Më falë një shumë. Po, po. Më vjenë rëndë, shoku kësi. Më vjenë shumë rëndë të theme dhe nuk do të thosha dhe si kur të kisha ngellur fare. Po më duket se profesor Samiu ngatruan në këtë punë për fajin tim. Po, profesor. Se unë prej jush nuk e la shkollën edhe vendosa të vë të gjitha forcat që të mbaroj sa më mirë. Edhe ju më keni pyetur kaq herë se mos kam ndonjë arsye. Edhe unë sua kam thënë. Mirë, përse. Po jo, shoku gzim, unë do t'a them. Po mi? Thuaj, thuaj, thuaj. Mësuese Lirika, sa turp më vjen, ka dashur të martoj me vllajin tim. Ju lutem shumë. Unë nuk lejoj që nxënësit të shkelin me këmbë dinjitetin tim. Falni, po ka kufi këtu apo? Gjithë këtu nuk shoh që të shkelit as edhe një kufi, shoku stasi. Jeta është vajzë e pjekur dhe di me siguri se çfarë duan thënë një mbledhje të tillë. Urdhëro vajzë, urdhëro. Ja kjo ishte. Mësuesja me vllajin nuk prishëm. Po ku e di unë? Edhe mësuesja gjithë natën më nxori mua. Dhe një ditë më vazhdon ne që kemi familje. Më falni, unë nuk disha ta thosha. Për asgjë të keqe që të thëj, vajzë, s'ka që. Dhe ju i besoni shoku gzim? I besoj shoqja Lirika. Se në mos faq harruar, kur ka ndodhur kjo ke ardhur të kuni janë kuar për inxhinjer Bardhil Krasën. Përgjigje si u dhash atëherë do ju shtoja edhe diçka tjetër, por nuk është vendi këtu. Kush u lejon juve që ambicet dhe inatet tuaja t'i zbrazni me nxënësit? Të shpërdoroni notën dhe pozitën e mësuesit. Nuk është e vërtet. Shkolla nuk i sjellin fëmijët vetëm për të marrë nota, shoqja Lirika. Po sfari për t'i edukuar si njerëz të ndershëm dhe të ndërgjegjshëm. Edhe ju shoqë duke harruar, këtë keni harruar detyrën tuaj kryesore. Më falni shoku kryetar. Po unë këtë akuzë nuk e pranoj. Juve, shoqja Lirika, mund mos e pranoni, po ja tek po adhom unë. Jo shkolla jo e për mësues të tillë. As edhe për drejtim të tillë si ky juaj, shoku stasi. E për mbashe, do të thoni që si është e mundu të ketë sukses e shkolla kur drejtori nuk ta qenë nga në regu. Punojnë në shokët sasi. Punojnë edhe punojnë në mirë. Pse zë vjen njëri të lutëm shumë të akohat për Nafien, për Fredin, për Samiun? Ose punojnë? Edhe punojnë në pasion, me ndërgjegje? Unë është do gjë e kam bërë me ndërgjegje, shoku gëzim. Edhe u a them sinqerisht, po? Vetëm për të minë e punës, po? Të më besoni... Po jo a besoj, shoku sasi, dhe jam i sigur që gjithë shka e keni ndërgjegje. Po puna është se keni një ndërgjegje të prapambetur dhe këtë po e kuptoni akoma. Po Sami unë nuk e transferova unë. Ai u largua me vendim të komitetit apo jo? Ashtu është, Gustasi. Edhe atë vendim e kam firmosur unë, shok. Me çova më te një gabim që kishin nisur të tjerët. Jo një gabim, po një faj, shok. Edhe ju kërkoj ndjes. Do të përgjigjem edhe para partisë për këtë.
Nuk është kaq e thjeshtë këtu. Mbeti apo s'mbeti në klasë një nxënëse për kapriqën një mësueseje. U transferua apo nuk u transferua një mësues prej natë një drejtori apo të një nënkryetari? Jo, shok. Absolutisht jo. Puna është se këtu janë shkelur orientimet e partisë për shkollën tonë, për punën me njerëzit, për kujdesin me rinin. Ja, kështu shok. E tani, sa për vendimin, mendimi im. Samiu nuk duhet shkoj në Malkuq. Stasi me paafsinë ti ka dëmtuar rënd punën e shkollës, kurse juve shokuraqi jeni bërë çatra e ti. Edhe kur paafsinë dikush mundohet ta marrë në mbrojtjen e emër të pushtetit, kjo është rrezikshme, edhe nuk duhet ta harrosh kur shokuraqi. Ose edhe ne gabofshim ne shok, nuk të lë populli. S'të lë rinia. E po tani, në qofë se nuk ka ndonjë shok tjetër, e mbyllim se vajti edhe vona, po jo, edhe rinin me siguri e ka marrë uria. Puna vete mendje për bukën e sot të shokot. Po lëri ato se neve imi mësuar në për mbledhje, po ju ju lodhi mbledhje. Mas nga lodhi vërtet në kryetar, po ishte mbledhje e bukur shumë. Kryeve për ishte. Ka çdo lloj kryevepre, po unë për mbledhje kryevepër s'kisha dëgjuar ndonjëherë për vetën. S'kisha dëgjuar ti Fredi, po ja ku po ta them unë se akoma po dritem nga emocion. Mira, mi bëjt falen nga shumë, pa të osë miru pafshin. Qëtë mirë është, mirë ta? Bedar, miru pafshin. Miru pafshin, falemderit dhe në falin që është qëtë shumë shumë. Ska, si, poete, miru pafshin. Falemderit shumë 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 këzim. Po pëse më falemderoni mua, Gjano? Kur falenderon ju, falenderojnë pushtetin. E jo, këtë radhë falenderime du të akojnë juve, se unë, Raqi edhe Stasi jemi në punës. Pushteti, jeni ju, e kështu.